Sindikata e shëndetësisë në Shkodër i është drejtuar me një kërkesë Ministrisë së Shëndetësisë për përmirësimin e kushteve që sipas tyre janë të parashikuar në ligj dhe kodin e punës. Kreu i kësaj sindikato e Paulo Caceri bën të ditur se disa prej kërkesave të tyre janë dietat, pagesa për fëmijët dhe rritje të pagave të specialistëve. Pagat se zban duhet të pësojnë rritje, jo 6 mujorin e dytë të vitit, po noshta duhet qysh në janarin e vitit 2024 të fillojnë rritja pagave për me baf një balancim me çmimet ose me kostet e jetes. Në hyrje në infrastruktur janë shërbimi me menca në spitalin e Renal Shkodër, për gjitha institucionet e shnetësore në gjithë Europën, ashtë një pagë që merren për fëmijët, ose një pagë ushqimore që merren për fëmijët, e cila prej disa vitesh, jo sot, por prej disa vitesh, ku ka më tepër se 10 vite, në spitalin e Shkodrës nuk merret. Për të shmangur ardhje në kryeqytet të pacientëve për shkak të mungesës së disa shërbimeve, shoqata kërkon edhe përmirësimin të reparteve spitalore, si hapje të shërbimeve 24 orë, si hemodinamika e paliativi. Disa pika kyçe që janë të jashtëzakonshme për 300.000 banorët që do t'i përgjigjet spitali Renal Shkodër, ku futen disa pika kryesore, ku është hemodinamika 24 orë, kimioterapi paliativi 24 orë. Shpresojmë shumë edhe të neurokirurgia që do të shkojnë aty ku duhet, dhe janë disa gjana si nimojnë shumë pacientat, nimojnë shumë spitalin e Shkodrës dhe nimojnë shkodrantë, si mos me marë rrugën për shërbime në tërciar të qesu të, ose në përqendrat universitare, ose në për... Her pas here, Sindikata e Shëndetësisë në Shkodër ka kërkuar përmirësimin e kushteve për punonjësit e spitaleve, qendrave shëndetësore dhe institucioneve të tjera të ngjashme që duket se deri tani nuk kanë gjetur zgjidhje nga qeveria.